Në rregull, pak rëndësi ka se kur vendos ti mundesh me thonë sot, ok, mund me thonë dje, ose kur dush. Po mu më kujtohen fjalët. Sa herë kam thonë a je i sinqert? Po, më ke thonë disa herë. E më ke thonë, të kam pyet edhe te krevati, pse erdhe te krevati? Ja, te pjesa e krevatit mos ta mos ta ngatrojmë. Mos ta ngatrojmë, okay. Sinqer, betohem në Zot që ka qenë vetëm pastërtia si ishte ajo pjesa e Rizartës, edhe krevati. Edhe une thash ok, se të pash sinqert. Po, po. Okej. Natën? Tani, pjesa që e the sot. Do me thonë, ty të ndryshon pjesa nëse unë nuk jam e lidhë me jo. Po, më normal që po, o ti, o mik, po je gjithë kjo vajzë, më burrë, tash me fol drejtën. Pse jo mos me njofti vajzë se ti je me gjitha të mirat. Por që do të me qenë e sinqert, jo me qenë dallavera, dallavera në kam bezdi. Unë jam e sinqert, kam pas, kam asnjë lojë me asnjë njeri. Ama, po të tham para që ti si e kam gjura, se për lojën tonë as ta kuj, as ta E di, u kuj. Nuk... Nuk e sheh si lojë as pak. Unë nuk e shoh si lojë, nuk shoh asnjë... Nuk më intereso, ajo që ban Loria, Sola, as ti. Nice. Unë shoh pjesën teme. E vlerësoj shumë. Edhe kjo është sinqeritet. Që ka vlerë më shumë se 10 loja. Sidomos tek unë, pastaj te nuk e di, po te unë. Dhe mënyra, më kujtohen fjalë shumë mirë. Pse? Sepse më thoje, po në qoftë se nuk jam, ça ndryshon? Po, e kisha thënë? Po tani, po s'kisha, o zemra se unë e dilsha keq, me thonë gjë tjetër. Unë e mendoj gjithmonë atë kur... Ti do me thonë, para deshte me thonë i sigurt. Dhe... Edhe, ua, sa keq je... No, s'jam i keq, po edhe me të rrejt nuk du. Po jo pro, s'ke, s'ke nevojë me mrejt. Tash nuk ishte si me shku. Po ti, na, edhe, edhe, edhe po isha, edhe, po isha lidhme. Edhe po ishe lidhme, unë paktën rezervohem, nuk flas. Ah, okay. A e kupton se si e, në këtë, në këtë aspekt, jo... Me thonë, ki po me... Rizi, ta, ti, Rizi. Miki, më fal, Miki, tani, diçka e mirë shihet me shikim të parë, Po, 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 di. Një vajzë e mirë, e sjellshme, e kulturume, një vajzë bukuroshe, e gjatë, me krejt mirat. E gjatë. No, sinqerisht, po, edhe gjatë, për shembull, tash s'munem me